sas! Prezentă-i. Shtu kena ketchup. Shtu kena mustard. Shtu kena pudding. Shtu kena Nutella. Shtu kena hot sauce. Pi vjen njera fort. Shtu kena pashtet. Edhe shtu kena kakao. Dhe më thonë koka kakao, kafe me tonë. Koka kakao. Edhe, qka kena me bu? Shtu e kena një paketet me Oreo, po të mura vesh një me të dhe 6 topa ma e mora që këtë dhe 6 Oreo, po të mërë me që Dojnë Kena me kok një Oreo E nuk kom e që dashë a je e pi qështu, a je e pi qështu, a veç e në shoj Po të mërë mërë jo me lënë shtrem Po mërë jo me lënë shtrem me mërë shqipe Po me lënë mu Se do, mu si Si do Që aty ko bjen, që ato ki me hongër Po më tonë ajo bjen edhe në gjyhet vetë, gjyhet ki me nëzjerë edhe me hongër Ma shumë pa produkte këqia se sot mira. Po, ta që qysh me zgjedhë fitusin, kur na vjen dykun mirë, gjithë automatikisht një pi. Se edhe, a, mirë dhe një pi. Qaj që i bërë, të bërë në me 5 pi? Po, me 5 ma mirë. Ko që i bërë 5 pi i pari, fitojnë, a dhe atë sërës. O shumë, kim, o shumë bret, o shumë. Në bret i botë. Qësë shka, po. Edhe, dy humësat, në këtë këqia ka pakan me një me një rrë dhe me hongë. Jeta dy humsat, ajo çaj që vama s'pa ke dy. Çaj dy humsat man. Ne fitus dy humsat. Dy. Jo se me bome hu këtë më kuni më hapte se tu ja dhe i di ti, a nuk e mam mirë. Me no. Zi be za bezu. Ne im rom. Im rom. Zi be za famo. Zi be za bezu. Zi be za bezu. Zi be za bezu. Zi be za bezu. Ajo më mundi po. Që shoh ul vetë vetë tash në masën e gjallë. 3 2 1. O, mirë. Kakao. Ah, ju shkuzi. Tu flai di. Po diga interesant, a? Në kakao. I shoh ul shumë më pak. Një pikë e mbore me të bërë. Ha! Vazhdojmë. Ah! Në kakao dhe të tiki. Congratulations, tiki. O, shë në gjyë, në gjyë fort, a. Një, me nga të kakao. A shë të ti? Hajde, 3, 2, 1 Këtë dole Në shpak të lego Ej, e kom pikom Privu që nuk e dini shka është faqa shkapje pikom Faqa shkapje pikom ma ka qurë që tux është i dizajnum vet Shkapje pikom mundi me gjithë në Google dhe në Instagram Po, që është e mira që saj faqa që është këtë ndryshë për faqa tjera Mundim hi në Google me shkru shkepe.com ose e keni linken në description këtë net. Ku mundim e hi? Me zgjedh qëfar duksi pëtë dëni, qëfar numri pëtë dëni,
Edhe mundi me vendos vetë me dizajnu për qef t'juve. Do me thonë, mundi me qitë farë shkrimi dëni, në qfarë formë dush, në doqë për masë, në doqë për para, edhe malësin që orë ju dëni. Një pashtu e kine edhe të shtofatët, ku mundi me shtufat të t'juve personale, ku mundi qka dëni me marë pi Google sa pi me qitë qka dëni për qef t'juve, po, i ka edhe dizajnet e veta faqja, ku e ka edhe qëto që përme dizajnet shumë të forta. E dizajnën duksin për qef tonin. Masë e kërin dizajnën e zgjellë, që fa numri për të nduksin, apo të në XLA, që fa orë dë, në gjyre në zgjellë, edhe me njyre në pagjesës, apo të në me pagu online, apo të në me pagu në dorë kur t'ju vjen duksi. E prejt një adet dhe të kartë, edhe duksi vjen në jesë fillë. Për që ta rrini aktiv edhe qëtu se kene me po dhe duksa tjerë, bashkë me kene, ka me orë, këtë javë pësaj në video, ku ka me pas duksa për qifte, ka me pas gjithë shka kështë që. Gjithë qysh, shkepe.com në Google me përësit, edhe mos harroni mja bo follow edhe në Instagram, se sheni dizajnë të ndryshme që mundi me përësit edhe me play. Për ndryshe, vazhdojmë në video. Po jo, kape kështu, shkëtu ma që kërki bje në shtu be. Pa e vërë s'kale, i shkape i mirë. Njës, lakshaj pjesë të mënu, vëqë mi u kalëzu, pra paske në, qka hekim, që bohë nërgët, da jena pyshe disponimi, të më thonë në shumë disponim e rëdhëm, po shumë më patë në bohë nërgës atë kohës, e qa shë ashtë pak nëjtë të hekë disponim. E bohë një modifikim të menë nga po, ra. Që shë e bjo në bjo, përshë bjo nga mja? Hale, shumë, hale, një, dhe, bam, Më shohë jepi, ha? Plano drejq. Mes dy, ade. Iman. Kare. Shohë. Hajde. Deljasht. Pa për më zmajde mu. Ja që këtë dhe. Qërni dhe mësëni. Miki rundi, bu s'po di, s'po kam qabaj. Që aty në rëkrem shumë zërë në njërë. Qabë. Qërni dhe mësëni! Ule ma po që ata rëkrejme, si që ajo duhet me hypë për pjetë për më rëmëta. Dje për lesa hekën nga shkja është me ullë. Ok. Hajde. Shko haje! Në kallon më zbutë dhe bakë! Hajde ti. Ti e bro. Ja s'ka shumë. Ja s'ka shumë, prate, dhe vërë. Dje. Që një e drejt. Hajde, një, dhe, tre, bam! Hajde! Po! Nga ka 2 pik. Nga një, ka po nëtë që 2 pik. Po, pëse... A, të pas kanë gjyë vartë, a që të një dhe paaa. A, bo, e vë gjusë paaa. Oke, po vjerë, se përja të me pak më mjerë. Bra, ho, ho. A, mërë, mërë, të vërë. Bërë një që të një shumë të. Qakon. Je! Po, dim! Nuk nuk kam njën! A e një për dhe? Ku, ku për për t'i ka është, e shumë për të më drejtë. Ishtë një, ja. Ishtë e pata! Hajde, bro. Që për papa që është shqyga me të ty më shrejtë sy. Në qka isha dhe në qka t'kes. Po dhe një të dhe t'i, ha? Për me, ha? Po, tri. Edhe ma shumë ka këqia, para me në. Po. Fata. Bite dhe para ka mjetë, që ka ka mjetë, atë burë të analizu. Ha, ha! Qka? E kje që? Në pa shtetë. O, e kje që? That's good! A e në gjyje pa ka mjetë, a e tash nuk e ka nuk u ka. Ka në stilë në atë. Pa, pa, mani. A kje që? E kje që, mani. Urre o me pa shtetë. O, dhe më nëmë njësë një. Jo, me nëks. Jo, jo, nuk kam nëks. Tu se pa shte. Mirë e gjetë. Jo, a? Po të brejë. Atë sas, po të atë sas. Atë sas, atë sas. Ma se atë. Atë sas. Kë bëjë. Hot sas!
Asta te kishe, asta. Yes. Să mă gură bucur. Na? Mi dau la rău. Rău, păi. Nier! Ștofon. Ceau, pe dușești. Hățas! Ce-ai jos, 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 Miro, miro, miro. Le-am gos așa. Așa e de. Scoate de dumneavoastră, nu te-am. Am urmă e? Eu le-am vorbit. Nu știu, nu știu, nu știu, pe poșt. Haide, haide! Ce-au rog? Cucu, ce-au ta? Mustard. Gie, gie mie, gie mie. Gie. Ela pá, ela pá. Pôs-me mustard. Ah, não, não. Que é, já é, não. Haide. Și-o atmea. Bă, îți chema atmea. Te-ai văzut? Boba. Boba. Bucuți! E pămea și eu și-o atmea să-i o țos. Ba, joi! Tiki trei pic, unii cum tu pic, pic o alea zară. Haide. Eu, eu, nu ai pascete. Bă, nu, nu, nu. Ai trebuit să te chelă, ne. Ah, ești cum ne-ai patra aici să ieși ușa de ea. Cât am iacut? Păi măsta, hai, băi, așa nu-s. Stai la lepsa. Eu, bă. Deci a plăcut mie. Păi, mă, ce știu. Ha? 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 Șoșul rămân, șoșul rămân, îți caie fi, hai. Hai, jepe. Ha? Școlul. Da, școlul, jepe, jepe. Oh, ce, ce? Ce-mi s-a rucat din fără? Da, mă fug de nec. Să șo șpet halo cât nu cucuin. Ate. Fata zi. Domnul domn, dar șo nu-mi. Haide. Mă sfatul băi. Mustard! Ăsta mai să spun mâna. Aro, nima fel. Ce era? Co, ia, ia, ce s-o vrem, bă, ce știu eu șoc. Ia, bun. Ești, bă, ei! Ia, bă, ce-a... Ai să-l face pic, ghi, să-l iau viitor, că ne-ai pe-ți oie. Și eu șoc, bă, n-a, bă, ce-a iau pe două. Ești! Co, o firmă. Adă-mă să le înguine eu, ușaie, dați. Ai de? Co. Călțul mă e... Cum a fumea? Da, da. Ai n-am uită, bro. Haide! Asta nu-i de... O, tiki. Mă! Pe voi menea mă pădim. Să-mi mete mie Nutella, mă ce pădim, edhe... Pudin kinga țărna. Ce ce? Para zupte. Jo, jo, kohën tri bona. Tri bona dhe sa? Apo tri bona. A të mja ndrejsh me shka? Ja ndrejsh me pëtin. E pina ora. A të mja shka se pasaj. E ma mjo me kakao. Ku, pak me kukusa. Je që kje. O, për pak. E qoj? Hajde! Mie, bă, șcăi de Nutella. A, o chiar beta? Hot sauce. A, ok, bine. Haide! Mustard, a bet! Haide, bă, haide, ce putea aia vicea, bă? Haide, pute și... Ia?
Shoba të nga lajnë. Si po kërje në një. E të shukur po kumë qesh? Në bosë për sa janë, po nuk i ka shi e gjyra për. Baba, baba. Baba. Të sa i ki, vesh një arti të shvi që e. Hade. Ma! Ako mund t'i ma bu kompletosin. Sa, nga një qida. I kemi këtë qia, qëto? Këtë qapin në stakara si e me pruvu. Po, ka është agjeti armina e keshë. Keshë. Qo e kemë në keshë? Së është ta këtë qapin? Jo, që kjo këtë qapin. Të së është jetë. Më thonë me në gjy pak, së cëllën ka pak? Së cëllën ka pak. Ha, në shukë. Në gjy në mësën. Në mustard? Mustard. Ah! Pse hongra? Më përdoj së rrë dhe më të parë. Kukwee! Salja, në një gëzuar. Gëzuar. Në në të zaki, që sa komunë. Kore, më të pëllisht. Tre! Dhe! Një. A? O në qysh? Jo, bre. Kompenjini ma shod? Kompenjini ma shod? Baba, baba. Baba, baba. Co ty jí máš ho? Mostovat, jo, bo. Jo. Co jsi tam dal kurní a temen? Co ty jí máš ho? Co ty nemáš ještě, co to je níže? A je Ronaldo. Něco, co teda zodí, můžu čajit. Ano. Dhe që në vitë tjetët bëhet, qëtët me më ndryshë. Nësë dhe pjesën e dytë me sajnë matë këshia. Me bëhet vishë me dytë mira. Ja. Ndryshë, që ka këtë vetë sotë. Shkoj dhe linket e kanalëve të një dëve, i kënë description ka video 3. Që ka këtë vetë sotë, nësë një një kanal, për në like and subscribe, për në pjesë Dream Team, për në pjesë ekip të ndërve, për në detë, shumë që në video, shime e ndjera.